Hei, lyba mi remi stopit. Pomthan se nuk janë aty, jënë bajt dika. Te vorri Shaban Polushet u da me Basen Rifat edhe me kitë gazetarin franqez. Po kjo gazetarin franqez dhe këtë du më arë dhe këtë dajmë dhe këtë mes të kilë të ju me bisedu me këta Mamutovit edhe me Regjepovit. Haj syretësia franqezi, a e kishë po asuratin e Mamutovite. Mure pota me re, mire, me abo shpinën ma butë se barkun, po më vike keqë prej Adem Jasharit. Basën Rifat tonë konë, basën Rifat të thëjke Adem. Nuk ju kalëzove që kemi shku edhe në të rëqeftë. E pse shku të atje, që ka pasë atje? Shërë, bre! Më nuk diri kur gjo, ju një rumë që, bre! Atje i ka kullat e djegura ky, tribi këtu, i ka vorët e ma të dashtu një të vetë. A më rrash, e shku me e vizitu, si ka hi e si o shtatet. Ti, pi atjet ko ke, a? Po, me Sujmir dhe Turishevci, që aty i kem pas kullat tona. Tu pas ka vëra ti dikush atje, a? Kreti ja kanë vëra. Mas bare ja kanë bo batare, e mas anë i kanë djekë. Asë njësë i ka pështu. Kullat ja kanë djegë, toka ka me të shkretë. Ti që shpështoves? Në atë ku këmë qenë luftë, tërka qenë këtë frondi Kosharës. O të rimë, a po që ojme përshkojmë, po përshkojmë pak. Hajde. Pas ka qenë lufta. Pa i po i nonë, si une u shku edhe kënë luft. Të zona, Rasimi Mahmutovite! Po, Malik, si duket më zune. Qka po bëjmë, tash? Mos po më dindon me mtuta, bon qka të dush. E morë selamin që ta qova për Brahimin. Po, e mora. Të kam qua fjallë se do të vraset i prap ke dalë, dhe pse ke dit mirë qka mundet me gjetë. Kur nëllë pashtisa e qonë fjallë dikuj me rujtë, rallë herë lamë pa batonën. Kam digju për ju dhe pashticasit. Të kam prit, po nuk e kom di që po vjen vetëm. Vetëm? Pa e bash vetëm, nuk kam ardhë. Bodhje me i vra me zveti. Pa armë. O Bob, kë po fol ka? Psa kë nuk ka fol ma për para? Sa ka qenë të unë ju? Kemi mendu që është dëlban. Arni Rasim, e vazhdojnë muhabetin njëherë tjetër në ndonjë vend tjetër. Kur të dush dhe ku të dush? Veç edhe një për të them. Djali em nuk u bora atas në Gjermani, as në Amerikë. Qika jote nuk deshti me e prit. Ajtash së shpejti po këthet. Ha? Ajo nuk thev djali. Puna regulohet let. Edhe jo bash let, Malic. Se jo. Kthehet djali, e merë qikën, e qon shpit vet. Në gjakun tim këndon klusi e jo pulla. Vajza jote dull,
pa lejen time. Nuk deshti me prit djalin. Edhe unë nuk e pranoj pa ma pru ti vetë me dorën të ndë. Kusht të rana pa më qëtë rasim? Unë a thasht të emën. Dyherë nuk flasim. Ane në gjemë. Qa me botash bab, i patëm dorë, i lamin a ikë. Nështë të ma mirë që u bakështu. Po presim edhe pak e të shohim a këthehet dhanëre ajo. E më ndëje shohim. Ec. Jo! Qka e ka nuk bre qik? Pa lijet buri për një përlamjet vogël. A jenë vete. Erdë pletori, bëllë mirë me të lutet i nuk përshkan. I thash kimetës.